Do të flasim pak për aktivitetin fizik dhe edukatën fizike në Kosovë. Ne do të zhvillojmë këtë bisedë bashkë me Musa Selimin, që është profesor në Universitetin e Prishtinës, Fakulteti Edukimit Fizik dhe Sportit, po ashtu zotri Habib Krasniqi, arsimtari i edukatës fizike në Gjimnazin Ahmet Gashi, dhe në të njëjtën kohë Bujar Pervetica, kryetari i Këshillit Drejtues të Shkollës Pavarësia. Mirëmëngjesi, mirë se na erdhët. Mirëmëngjesi. Shumë kënaqësi që ju kemi këtu. Meqense edhe në sheshet tash po ka filluar të ndërtohet, kemi një hapësirë të gjatë për me ecë, ndoshta me bërë një lloj aktiviteti fizik edhe këtu në kryeqytet, po sa është e rëndësishme nëse na tregoni aktiviteti fizik dhe edukata fizike në Kosovë, përfshi këtu edhe në shkolla. Po. Meqense jeni krejt profesionist të kësaj fushë. Po, ndashta profesori kishte lajë, por unë... Po mirë, po përpiqem pikat shkurta me që edhe kohën e kemi të limituar pak. Në radhë të parë, faleminderit për ftesën. Është një temë shumë e ndjeshme që sot duhet flasim të gjithë, sepse fëmijët tonë si pasojë e vashmërisë nga mjetet elektronike nuk e kanë gjendjen e dëshiruar fizike dhe nga periudha prej 2 deri në 5 vjeç që është një periudhë ku fëmijët duhet zhvillohen vetë pa ndikuar prindi dhe të gjithë të tjerët, sepse lëvizja është mjet përjetesë. Mandej vjen një periudhë nga mosha 6 deri në 8 vjeçare ku fëmijët mund të përcaktohen për ndonjë sport eventual me dëshirën e tyre pa imponim nga prindi, dhe pastaj mund të fokusohen edhe në çështje tjera që ndihmojnë përmes sportit dhe zhvillimit të aktivitetit fizik. Ata që nuk kanë dëshirë, prindët duhet të gjejnë forma që t'i nxjerrin në parqe, në pikniqe, me bicikleta, forma të ndryshme në mënyrë që fëmijët të kanë një shëndet të plot dhe të vazhdojnë jetën e tyre, zhvillimin e tyre edhe në shkolla, po edhe në drejtimet të tjera. Në shkolla këtu sa i kushtohet rëndësi edhe sa ka rëndësi aktiviteti fizik edhe nga profesorët, nga drejtorët të shkolla, në përgjithësi nga Ministria e Arsimit. Çka bëhet? Është një lëmë mjaft me rëndësi që zhvillohet nëpër shkolla. Përkrahjen e kemi prej drejtorëve të shkollave, duke riditë rolin e rëndësi që është ta profesorit të edukimit fizik në shëndetin e fëmijëve dhe të gjitha gjeneratave, duke ditë rëndësinë e sportit dhe aktivitetit fizik në tërë sistemin e organizmit njeriut, duke fillu prej sistemit kardiovaskular, respirator, lokomotorik, sistemit nervor, pastaj ana psikologjike, sociale, do të thonë një ndikim mjaft i madh i sportit dhe aktivitetit fizik në personalitetin edhe të fëmijës edhe të njeriut. Na i kushtojmë një rëndësi mjaft të madhe bashkë me kolegë tjerë dhe bashkë me stafin nëpër shkolla, sidomos nëpër shkollat mesme, aty ku zhvillojmë. Kur jemi tek shkollat e mesme, do të thotë ka edhe salla, edhe mundën edhe me dalë jashtë. Me thonë drejtën, kështu te shkolla jonë është bërë një investim mjaft i madh vitin e kaluar dhe janë nda disa hapësira që nuk janë plotësuar me mjete dhe rekuizita, po shpresojmë që shumë shpejt do të plotësohen. Në nivel komunal është, me sa e di unë, dikon 80% të shkollave kanë infrastrukturë të mirë dhe salla hapësira për zhvillimin e aktivitete sportive nëpër shkolla. Në shkollën Pavarësia që zhvillohet aty ora sa keni njohuri? Atëherë në shkollën Pavarësia kemi disa probleme të infrastrukturës, ku shkolla ka afro 2000 nxënës dhe kemi sallën e edukatës fizike, ku fëmijët nga 2 klasa duhet me mbajt për një herë orën e edukatës fizike. E kemi fushën ndihmëse, por është jashtë funksionit si 2 vite, për shkak të investimeve që janë duke bërë. Dhe në këtë mënyrë janë të pësu fëmijët shumë. Unë shoh të fëmijët e mi me sa dëshire, me sa padurim e presin orën e edukatës fizike në ditën që kanë. Edhe patjetër që do të me i kushtu sa ma shumë rëndësi këtu, përfshi këtu kur jemi edhe tek moti më i mirë pse mos me dalë edhe me mbajt orën e edukatës fizike jashtë. Patjetër nëse është edhe ajri i pastër, kjo nuk e ndalë asgjë. Ka shumë shkolla, profesor në Kosovë që nuk kanë një sallë të edukatës fizike, apo nuk e kanë pas deri tash, e kanë marrë orën e edukatës fizike, qoftë edhe si orë, ndoshta veç me ndajt në klasë, mos me bëu gjë tjetër. A do të më mësuna edhe teori, edhe me bëu edhe praktikën aty me zhvillu këtë orë tamam? Sigurisht, po
përmbajtja e lëndës edukatës fizike është praktika, por edhe teoria është e rëndësishme, sepse janë korelacion ngushtë. Nëse mësojmë rregullat ta zënë një sporti, atëherë patjetër që pjesa teorike është e rëndësishme. Mirë, po ne si vend duhet t'i kushtojmë rëndësi të madhe të rritjes fonditorëve. Jemi vendi vetëm në rajon në Evropë që i kemi vetëm 2 orë edukatë fizike. Slovenia i ka 5, Kroacia i ka 5. Ne si Fakulteti i Edukimit Fizik dhe Sportit kemi bërë një ulëmtim kolegë tonë me 1000 mostra të fëmijëve dhe vërtet rezultatet kanë dalë jo të mira, për çka ne kemi prezentuar edhe në Komisionin Parlamentar për Arsim, kanë qenë edhe mediat që i kanë dhënë një hapësirë të madhe kësaj çështje që është tejet serioze. Pra situata është kritike, është alarmante, fëmijët e tonë nuk e kanë gjendjen e mirë fizike, krahasim me vendet e rajonit, sepse Organizata Botërore e Shëndetësisë rekomandon që minimumi 60 minuta fëmijët duhet të merren me sport dhe aktivitet fizik. Dhe kjo është ajo qendrore që për neve ka rëndësi të veçantë edhe si institucion më i lartë i edukimit fizik dhe sportit, dhe jemi bazuar në ulëmtimin që e kemi bërë. Por nuk do të thotë që do të dalin edhe ulëmtime tjera. Pajtohem plotësisht me kryetarin e Këshillit të Prindërve që tha që fëmijët me padurim e presin. Ne e dojmë sportin, e dojmë lëndën e edukatës fizike, por që është mungesë e infrastrukturës, shumë sallave, edhe pse di që ka dalë një vendim që asnjë shkollë nuk duhet të ndërtohet pa sallë të edukatës fizike, që është një lajm shumë i mirë. Mirë, po edhe ato që shkolla që nuk funksionojnë dhe më varet shumë edhe prej arsimtarit, se dikush thotë që arsimtarët nuk po punojnë, po ja u gjujnë një top, po edhe ato topa nuk i kanë të mirë. I marrin me disa kompani private dhe janë probleme serioze që pa rekvizita dhe mjetet s'mundesh me zhvillu orën si duhet. Prandaj këto janë probleme të shoqërore të Ministrisë së Arsimit dhe Ministrisë së Sportit, po edhe qeverisë, sepse nëse dojmë një rinj të njohur që e potencojmë vazhdimisht, ne duhet të krijojmë kushte, krijojmë salla, të arrisim fondin e orëve, te klasa e parë deri në 5-ën duhet të jetë arsimtari i edukatës fizike që është përgjegjës për ndërtimin e kockave, muskujve, ndërtimin anatomik të fëmijëve, në mënyrë që fëmijët të jenë të shëndosh, ta mirëmbajnë shëndetin dhe pastaj edhe aty do të zhvillohet ora e edukatës fizike. Patjetër. Dhe pastaj kur vije puna dhe koha që fëmija të përsaktohet, atëherë pa imponim mund të përsaktohet për një sport, pa imponimin e prindit dhe shoqërisë. Kisha dashur me ndërlidhe me profesorin, pajtohuna plotësisht me profesorin. Kur kemi të bëjmë me teorinë dhe praktikën, unë e kam provu disa herë me i sqaru për shembull elemente teknike të shumë sporte në aspektin teorik, mirë po fëmijët e kanë vëmendjen te loja dhe te sporti me njerë. Dhe me thonë, rezultati është shumë i vogël nëse na mirëmi me anën teorike. Nuk përjashtohet ajo mundësi, do me thonë ai korelacion mes teorisë dhe praktikës është i papërjashtuar, mirë po sa ma pak teori dhe sa ma shumë aktivitet fizik edhe sport. Pajtona me profesorin që numri i orëve të edukatës fizike është shumë i vogël, në krahasim me shtetet tjera dhe duhet urgjentisht rritet, numri 3 orë ose 4 orë minimumi. Kam informacione që në shkolla fillore, sidomos në komunën e Prishtinës, ka fillu të punohet me këtë pilot projektin, kanë fillu të angazhohen edhe profesorët e edukimit fizik, që është shumë mirë për fëmijën dhe shumë mirë për komunën e Prishtinës, që të fillohet sa më herët me njerëz profesionalisht, të punohet edhe fëmijët njëkohësisht edhe të zhvillohen fizikisht edhe psikikisht edhe Para se të liroj, me qënë se ta sqarojmë edhe për publikon që profesorin duhet ta lirojmë pak më herët edhe prej bisedës për shkak të angazhimeve cilat i ka, po patjetër me falendru edhe për kohën dhe për pjesëmarrjen në emision. Faleminderit shumë, është kënaqësi gjithmonë të flasim për zhvillimin e sportit, lëndës e edukimit fizik. Unë me kënaqësi do të qëndroja, por me që 9:25 jemi afër këtu, kam ligjërata dhe më duhet të ikë studentët më presin. Patjetër. Unë mbar juve, faleminderit shumë. Faleminderit gjithashtu dhe juve. Ndërsa ne padyshim që do ta vazhdojmë edhe bisedën këtu në studio, duke ndoa dhe informata të tjera, edhe me qenë se profesori pra dha disa prej informatave të tij, mundemi me vazhduar. Kështu është mirë, pra me këtë pilot projekt që është filluar në komunën e Prishtinës, edhe janë angazhuar profesorët e edukimit
integrimit fizik, mas përfundimit të mësimit lëndëve caktuar vazhdojnë aktivitetet fizike fëmijët. Unë me kam mesën aty që është të viu mësimet edhe thotë unë kënaqem mas shumti me lëndën e edukatës fizike dhe menzi po pres me vazhdu edhe klasën e 6 me profesorin e edukatës fizike, cilit nuk ja di jam mirë po është të bëni punë të mrekullueshme me fëmijë. Tjetër, pajtona me profesorin që kërkes themelore për profesorët në nivel komunal është të pajisën në shkollat me mjete elementare, për shembull që mundet me zhvillu orën edukatës fizike, të konsultohen me profesor, jo vetëm të sillen mjetet edhe ka mundësi që ato mjete nuk i shfrytëzojnë për shkak të infrastrukturës, të sillen sidomos topa dhe rekuizita thjeshta që profesor, për shembull, nevojiten topat të futbollit, basketbollit, volejboll, sporteve të caktuara, ku kem hapësirat mjaftueshme për me zhvillu, tani për zhvillojmë edhe sportin e ping-pongut, eventualisht shahit, ku ka mundësi të mos sillen për shembull gjysende që neve nuk na hin në thoni kemi sjell edhe tash. Po, edhe tash me met një kënd aty dhe që po të konsultohen me profesor për shembull me shkolla tu e pa infrastrukturën e shkollës edhe çka kërkohet për profesorëve të mirët një specifikacion për profesorëve dhe cilën ato mjetë, jo cilën mjetët cilat neve në rrinë në pjesë ndryshme të sallave dhe të mos shfrytëzohen asnjëherë. Kështu që kjo kish me kanë ma... Po, ende punë do të për me u bodhe në këtë pjesë. Po, edhe të investohet në këtë drejtim, sepse profesore elaboroj shumë mirë që shëndeti fëmijëve në nivel kombëtar, nacional, është shumë i ulët. Pra, nëse investojmë në këtë moshë dhe në këtë kategori, është investim nacional që këta fëmijë të vazhdojnë të mirën me sport dhe kur e kryjnë shkollën fillore të mesme. Edhe misioni jonë është pikërisht që këtyne fëmijëve me kultivu kulturë dhe dashuri, që ata të vazhdojnë të mirën me sport edhe mas moshës 20 vjeçare, 30 vjeçare, 40, 50 edhe pse jo edhe në pleshri. Për shembull është handicap, është shumë keq për shembull që nuk mirë me sport ose kemi intervenime ndryshme në organizëm për shkak të mos aktivitet fizik në mosha të reja, stendime kështu që punimi përmes mediave dhe shoqërisë, moshën 30-40 vjeçare, mungesë aktivitetit fizik, dhe kjo lidhet direkt edhe me punën në për shkolla dhe në gjenerata dhe mas gjenerata dhe kështu që po, ndoshta për marrë kohë pak, kisha dashur me elaboru edhe po punën e Ministrisë të Arsimit edhe kurrikulës që na i referohemi kur punojnë për shkolla, asoj kurrikule që ka fillu hapat e parë në vitin 2013 ose 2014 dhe na kemi pas kështu fatin me u kyqe dhe me kam pilot projekt shkolla jonë dhe profesorat. Kemi pas shumë vështirësi që të asigurojmë fondin e orëve bile minimumi 2 orë, për shkak se në këtë kurrikule dhe në fushën tonë nuk kanë punu njerëz profesionalist, sepse na i referohemi të në kohën e kurrikules, aty nxjerrim plan programin për një vit, masane plan programin 2 muaj orë dhe ditor dhe nuk është pak vështirë me i atyne kornizave që njerëz jo profesionalist i kanë vendosur në këtë fushë. Prandaj mirë po prapë me rezistencë dhe me bashkëpunim me shok i kemi afruar ato dhe i kemi siguru 2 orë. Po du me përmend që kjo është sa për ekzistencë, sepse nuk mjaftojnë 2 orë aktivitet fizik mbrana javës për se cilën moshë, jo veç për fëmijë. Kur i shohim shtetet e rajonit ose shtetet e zhvilluara që kanë një fond minimumi 4 orë dhe kushtojnë rëndësi duke filluar prej mësuesit edhe shkollës e prindve, shoqënisë edhe e gjithë stafit për me pas fëmijë për një organizëm më të shëndetshëm, me kanë më të socializuar, me pas kështu me u kënaqë dhe me u zhvilluar dhe me dash shkollën edhe për shkak të orës edukatës fizike. Mos të harroj, në këtë kurrikul në nivel shtetit, në fushën tonë kanë punu njerëz jo profesionalisht, që na kanë sill probleme minimumi 4-5 vjet derisa na profesorët
kemi reagu dhe kemi insistu për me ndryshu edhe me lënë fondin e orëve 2 orë, sepse fusha është quj që fusha mirëqenia dhe shëndeti, ku është nda edukata fizike dhe edukata shëndetësore që nuk ka qenë i që reale dhe nuk ka në vendet evropiane një punë t'ilë. Mirë po prap me kolegë dhe me drejtorë që në kanë kuptu, vazhdojmë edhe shtim njësi dhe tema mësimore që kanë të bojnë me shëndetin. Pa tjetër lidhën nuk është pra këto dyja. E potencoj që në fushën tonë dhe duhet me u përmend, kur punohet jo mirë dhe profesionalisht, ka punu Lulla Veri Behluli, një zyrtare e arsimit, që thot edhe shprejet para neve profesorve që unë nuk kam lidhje për lëvizjet edhe për edukatën fizike shëndetësore, dhe asnjëherë në jetë nuk jam marrë me aktivitete fizike shëndetësore. Duhet me di që nëse ti nuk i vren ndryshimet në organizëm që i shkaktojnë aktivitetet sportive, fizike, nuk mund është me dhonë edhe një teori ose një konkluzion të sakt për rolin dhe rëndësin që e kanë në organizmin njeriut. Tu fillu të sistemi lokomotorik që janë muskujt, eshnrat, nyjet, që mundsojnë lëvizje, një pamje më të mirë dhe që njerëzit edhe shtetet tjera japin shumë mjete materiale dhe fonde për me pas një organizëm shëndetshëm, e këtu fillu tani të sistemi kardiovaskular, të puna e zemrës, që ndikon mjaft mirë të tensionit, pastaj edhe tek mendja, të mendja, shëndoshte, pastaj të metabolizmi, të kapaciteti mushtive, sistemi respirator, është i pazavencueshëm, dhe me thonë, edhe është një investim që masanej i kemi gjithat mira. Po besoj që do të ndalim pak edhe tek kjo pjesë, dua di si prind keni vrejtë ndryshime tjera tek fëmijët përveç edhe disponimet patjetër edhe gëzimet për me shku në shkollë kur ka orë të edukatës fizike. Po a ka pas edhe prej tyre ndoshta qoftë ankesa, qoftë kërkesa, qoftë diçka e tillë që ju kanë drejtu juve? Unë si se cika dhe marët, ankesa kryesore është që fëmijët nuk mujnë me e shfrytzu sallën e edukatës fizike. Sa është as e planifikuar me 2 orë, profesore e ceku që fundi i orëve duhet të shtohet. Në shtetet e zhvilluara kemi edhe orën e notit e orën olimpike, ne jemi larg asaj, po kërkojmë minimumin shtimin e orëve të edukatës fizike. Në mënyrë që fëmijët të jenë më të relaksuar, edhe në këtë mënyrë edhe suksesi edhe në lanë tjera besoj që duhet të ishte më i madh. Vret, çka kanë interesim të cili është sport më tepër fëmijët? Po, djali merret me futboll, vajza është me balet, i kemi profesionet të quaj të ndryshme, dëshira të ndryshme, mirë po unë shoh me sa dëshire e presin edhe në shkollë orën edukatës fizike dhe e vrej mungesën e fushës sportit në ambient hapun. A keni bu diçka si kërkesë? Realisht është të lashja të ketë, si tash, nuk po është vendos një trafo që është në mes të fushës sportit aty, dhe është... Edhe është pjesë e shkollës? Pjesë e shkollës, po gjithsesi nuk ka asnjë problem mrena parcelës, ose të lashët që janë të pazgjellshme, është punë neglizhente e institucioneve, fatkeqësisht e KEDS-it, se KEDS-i është ai që duhet me zhvendos trafën. Është i penalizuar 2000 fëmijë me këtë vonesë. E që ata pastaj pas shkollës merren do të thotë me aktivitete tjera jashtë shkollës, me aktivitete sportive, do të thotë me futboll edhe me balet, apo jo sepse baleti nuk e kemi ende në shkolla fillore, përveç tek shkolla e muzikës, pastaj kur dalen, apo e kanë edhe si pjesë dytë? Jo, baleti është vetëm te shkolla e muzikës. Përndryshe nuk merren me diçka tjetër përveç aktiviteteve që mujna me ofru si prind në mënyrë private, sepse orët nuk mujnë me i majtë të gjitha aty edhe që sipas plan programit, jo. Kur jemi në përgjithësi tek fëmijët dhe me qenë se keni përcjell gjenerata të shumta, ka ndryshuar ky interesimi përveç futbollit, basketbollit, ka edhe sporte tjera që tash duan dinë edhe të marrin pjesë?
Po, interesimi është i madh i fëmijëve edhe kurreshja, sidomos edhe gjinisë femrore, për me marrë me aktivitete fizike, mirë po mungesë të hapësirave, infrastrukturës edhe vazhdojmë i zhvillu ato sportet bazë, me kënaqësi, edhe me mundësitë kohore që i kemi të pamjaftueshme për me zhvillu. Këtë vetë Ka kemi... interesim për këtë sport? Po, ka interesim shumë për këtë sportet. Për shembull në shkollën tonë kemi edhe një transfer që është bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me basketball. Do me thonë interesimi është vajzë, është shumë punëtor, është njëna prej basketballistëve më të mira në Kosovë. Edhe për shembull zhvillojmë edhe sportin e ping-pongut ku konkurrenca për me marrë tavolinën është edhe prej gjinisë femrore. Mirë po, vështërsi që për shkak edhe të numrit madh të nxënësave në klasë, në paralele, dhe nga njëre dy paralele mbrana një orët mësimore ku numri është dikon 70 ose 60 është pak i madh. Mirë po na mundohemi me ato mundësit me angazhu gjithë nxënësit, edhe ata që kanë probleme me shëndetin, edhe nxënësit që janë me aftësi të kufizume. Ja japëm një detyrë ose i ndryshojmë rregullat, asnjëherë dhe asnjë formë nuk i lëm anash, duke i motivu, duke i dhënë mundësi më të mëdha se tjerë që janë me aftësi pa aftësi, do me thonë që janë kështu fizikisht të mirë po i angazhojmë edhe ata, për shembull, ose në referim, ose diçka. Dhe nuk është ajo ideja që unë jam smut edhe s'muj me majtë aktivitetin fizik, ose unë kam një problem shëndetësor, ose mirë po gjithmonë ka hapësirë për me aktivizu diçka fizikisht që është atraktive dhe është masovitet edhe është kënaqësi edhe me kënaqësi vinë edhe majnë urën edukatës. Ne kemi pas shumë suksese me cilat mburëme e që vinë edhe prej sporteve. Me thonë kështu a mundeme me ja po hajrën, orëve të edukatës fizike edhe sportin, ju veç një dhe thë ke Kosova. Me thonë drejten, tash shkolla mes, në shkollën fillore, aty profesori mundet me i vrej talentat që janë për edukatë fizike dhe për sport, po mendoj, edhe mi orientu në përsorit të caktume, për shembull volejbol, basketbol, unë kom pas rastin, edhe pse kanë qenë në shkollën e mesme, mi orientu për atletik, ose për sport e luftarak, ose për basketbol, që kanë pas rezultate shumë të mira. Mirë po, misioni i ynë, si profesor, është të këta me kriju shprehi edhe kultur të punës që këta fëmijë me u marrë vazhdimisht të njëjtën me aktivitetet sportive. Kohën do me thonë javë para 2 jave kemi organizu një ekskursion për herë të parë me shkollat mesme në Brezovic, edhe rezultatet kanë qenë mjaft pozitive dhe fëmijët kanë qenë mjaft kënaqur, edhe thonë që jemi kënaqur profesor, asnjëherë se kemi plot prej fëmijëve nuk e kanë vizituar atëherë, bile ka pas edhe profesor edhe staf tjetër që asnjëherë nuk e ka vizitu këtë qendër skimi, njëna prej qendrave më të mira në Ballkan, thonë edhe pa infrastrukturë, mirë po natyra dhe Zoti e ka kriju që ja vlen me u vizitu edhe sa më shumë. Do të duhet të krijohen këtu mundësi, pra që ndoshta me shku të paktën edhe një orë si vizita apo si ekskursion qoftë në Brezovic, qoftë me shku diku në liçe apo në një pjesë të mbyllur ku mundet me shiu edhe notën edhe pishtinën. Ka që unë bëj apel edhe të drejtoritë komunale që t'ju japin mundësinë edhe t'ju japin mundësinë shkolla dhe drejtorëve dhe t'ju japin leje duke bashkëpunu me Këshillin Drejtues të prindve dhe profesorët e edukatës fizike që fëmijët sa më shumë dalin të eksplorojnë natyrën, vendet që i ka Kosova, bukuritë që i ka Kosova, ecjet nëpër mal, edhe ambientin, natyrën, edhe sa më shumë për shkak se kjo ka me u reflektu pozitivisht edhe të lanë tjera, besoni. Kur këta fëmijë dalin, se është pak monotoni të ankohen, vish teori, teori, kur bëhet diçka atrakcion, këta fëmijë kanë me dashur edhe më shumë shkollën, edhe kanë me kanë rezultate shumë më pozitive edhe në fusha tjera. Uroj që edhe në këtë pjesë të kemi ndoshta përmirësime, çdo vete nga pak, edhe kur vjen puna me diskutojmë veç gjëra të mira, edhe sa i përket edhe aktivitetit fizik, edhe edukatës fizike dhe sportit në përgjithësi. Faleminderit shumë për kohën, faleminderit
faleminderit për bisedën dhe informatat që keni ndarë me shikuesit e emisionit Mëngjesit. Ishte kënaqësi, po besoj që institucionet shfrytëzojnë edhe këtë bërengje dhe këtë kërkesë tonën kështu minimale për fushën tonë, në cilën kishëm mujtë me reaguar, ka rëndësi shumë për Dhe faleminderit për ftesën, unë e kisha shtuar një 30 sekonda më morë, pajtona plotësisht me profën që ndoshta njerëz jo profesionist kanë punuar në kurrikul, unë gjatë shpjetimit plan programeve, sidomos të edukatës fizike, kam vërejtë që aty mësohen gjëra teorike për sportet olimpike, kushtet nuk i kipër me zhvillum praktik, kështu që mendoj se ka një diskrepancë të madhe edhe në këtë aspekt. Duhet përmirësohen edhe këto. Herën tjetër të paktën të krijohet një grup i profesionistëve dhe njerëzve të kësaj fushë dhe me marrë pjesë në përpilimin edhe krijimin e një plan programi ashtu siç duhet. Faleminderit edhe një herë. Ne tani do të kalojmë një herë tek lidhja direkte, do të takohemi përsëri me Besjanën, Besjanë që po na dëgjon linja për ty.